Dukuria e vjedhjes së shtëpive në lagjen e Gazibabës në Shkup është një shqetësim serios për banorët. Gjatë kësaj jave, brenda një nate kanë ndodhur rreth 10 raste të grabitjeve të shtëpive. Banorët rrëfejnë se nuk kalon natë pa pasur ndonjë vjedhje, dhe sa ata ndjehen të pasigurt në shtëpitë e tyre. Ahmet Berisha është një nga viktimat që rrëfen rastin e grabitjes së shtëpisë së tij. Çetaj pjasoj dite, nuk kemi në stres, imi të fletë, asë gjumin, gjumë së ne bojnë. Disa kanë vendosur edhe kamera sigurie, alarme, mbajnë edhe qenë në shtëpitë e tyre, por prapë se prapë, frika nuk u është larguar. Po tutëm vala apet, prapë tutëm na. Shka me bërdi fletë që jemi vetën. Prej se kanë thyrë hajnat, dritarja ka vetëm buroj prej najloni. Por nuk është kjo e vetë mja shtëpi e grabitur, thot një banore e kësaj lagjeje. Nuk jam e vetë më une, këto, po kanë vedhën e për shumë shtëpia tjera. Ai ishte kanë njerë, kështë e lip pare në përkojshi. Banorët apelojnë që policia sa më shpejt të ndërhyj dhe të shtohen masat e sigurisë në lagje. Policia nga ana tjetër theksoj se është e njoftuar me rritjen e numrit të grabitjeve në Gazibab dhe se janë marrë masat për të ndriçuar rastet. Nga veprat të kryera penale, disa janë të realizuara e në disa ende po punohet, edhe pse në kohët e fundit nuk kemi rritje të vjedhjeve në këtë rajon. Nga MPB-ja po ashtu informuan se janë ngritur 13 vepra penale për vjedhje në këtë lagje.